U identifikuan 23 raste të lëmosh kërkuesve, dërkaq 15 të tjera u iniciuan me dyshimin për keq trajtim apo braktisje të fëmijës. Të janë shifrat e operacionit që u zhvillua javën e kaluar në gjithë territorin e Kosovës. Për këtë dukuri u diskutua të hënën në emisionin Info Magazin, ku përgjecit prezentuan të dhënat gogja shqetësuese për shfrytëzimin e fëmijëve për të kërkuar lëmosh. Ne kemi ndërmarrë edhe këtë vit operacionet e ngjashme edhe më herët, ku janë 27 raste kallëzimi penale të cilat kanë shkuar në prokurori për këto vepra penale, ndërsa një rast ka shkuar për trafikim me njerëz. Sipas drejtorit të qendrës për punë sociale në Prishtinë, Vebe Mujku, përveç pjesëtarëve të komunitetit Ashkali dhe Rom, kohëve të fundit këtu është shtuar edhe numri i fëmijëve shqiptar dhe familjeve të tyre. Vetëm këta aktivitete që trajtu mbi 100 raste dhe për këtyre rasteve dalin 2 ose 3 që vinë nga komuna e Prishtinës. Shumica rasteve tjera vinë qoftë nga komuna tjera, qoftë edhe nga Shqipëria. Por shoqërimin e kësaj kategorie në polici, po e kundërshton ish deputeti Veton Berisha, që vjen nga Partia Liberale Egjiptiane. Ai këtë kundërshtim e argumenton me mungesën e kujdesit institucional ndaj kësaj kategorie. Rast edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka lipsor, ka njerëz që janë rrugë. Kjo është dukuri e cila është gjithandej, por kujdesi institucional dhe kujdesi shtetënor, domethënë e that që keni ndërmarrë veprim aksion policor, edhe kjo është e fundit që do duhej bante. Por nga policia japin sqarim për këtë veprim. Nuk është zgjidhja e më e mirë e mundshme arrestimi. Po përderisa është vepra penale dhe është fëmija në rrugë, veprohet në interesin më të mirë të fëmisë. Për fëmijët lypsar, u tha se edhe shkolla duhen të jenë faktor të rëndësishëm, në mënyrë që vetësimi për ta të jetë sa më i madh.